Prokuroria themelore e Prizrenit, gjithësisht Departamenti i Krimeve të Rënda ka ngritur akt akuzë ndaj 7 zyrtarëve të komunës së Suarekës, BK, AR, VK, ZT, ET dhe HB, po ashtu edhe AT dyshohen për veprën penale keq përdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar. Sipas dosjes së organit të akuzës, gjatë periudhës kohore prej 12 tetorit të vitit 2018 deri në dhjetor të vitit 2019 në Suarek, të akuzuarit e lënë lartë përmendur si zyrtar për kontrollimin e punëve ndërtimore, për ndërtimin e shkollës Vaso Pasha, Shkodrani, në fshatin Tërnje, në vlerë prej 294.154 euro, duke shfrytzuar detyrën apo autoritetin zyrtar, nuk i kam përmbushur detyrat e tyre me qëllim që të mundsojnë përfitimin e dobisë për tjetrin operatorin ekonomik, NPNI dhe NPNE. Kështu që i akuzuari i parë me inicialet BK në cilësinë e menaxherit të projektit ka ndryshuar projektin e ndërtimit të shkollës së lartë përmendur duke pranuar punë në kundërshtim me kontratën e nënshkruar dhe rregullat si dhe udhëzuesin operativ për prokurim publik. Prizreni dhe i gjithë vendi